Hapësirat për rreth shkollave Gustav Mayer dhe Naim Frashëri, por edhe qerdhes 17 dhe kopshtit 26 në Tiran, kam përfunduar restaurimin sa i përket infrastrukturës. Lajmin edhe kreu i bashkisë të Tiranës, Erion Veliaj, i cili gjatë inspektimit në zonë tha se përmes kësaj nisme synohet që Tirana të ketë rrugë dhe hapësira më të sigurta, e sidomos për fëmijët gjatë aksesit të tyre në shkolla dhe kopshte. Ditët me shi janë dramatike, ka shumë njerëz që thonë, sot është një ditë me shi, marrim makinën. Makina nuk është çadër. Kështu që nëse distanca është ende 100 metra, ende 200 metra, marrim çadër, pse të marrim makinën? Mëtej Veliaj tha se me këtë ndërhyrje ka shkuar në 10 numri i shkollave që kanë në rrugë më të sigurta, teksa shtoi se do të vijojnë edhe për të tjera shkolla në kryeqytet. Po është një hapësirë e sigurt dhe me një urbanizim të sipërfaqes kemi krijuar vërtet atë që quhet buffer zone, pra një shtresë sigurie. Deri në vitin e ardhshëm, është menduar që të transformohen të paktën 20 shkolla.